Një zjarr që ra në një klub nate në qytetin lindor të Maqedonisë së Veriut, Koçan, ka shkaktuar vdekjen e të paktën 51 personave dhe plagosjen e 100 të tjerëve. Kështu ka bërë të ditur ministri i punëve të brendshme të Maqedonisë së Veriut, Pançe Toshkovski. Ai gjithashtu citohet të ketë deklaruar se ka shumë të tjerë të lënduar. Të lënduarit nga zjarri i Koçanit mëngjesin e sotëm po transportuan me helikopter në spitalin e përgjithshëm të qytetit, 8 shtatori në Shkup, ku deri më tani janë transportuar 27 prej tyre, 2 prej të cilëve janë ende në gjendje kritike për jetën, raporton kanali 5. Sipas mediave lokale, zjarri dyshohet se shpërtheu rreth orës 3 të mëngjesit për shkak të përdorimit të mjeteve piroteknike gjatë një koncerti ku ishin të pranishëm rreth 1500 persona, pas së cilës ndodhi një kaos për të dalë jashtë. Zjarrfikësit, ekipet mjekësore dhe policia kanë bërritur menjëherë në vend ngjarje për të ofruar ndihmë dhe për të kontrolluar situatën. Ndërkohë, shumë qytetarë të shqetësuar janë mbledhur pranë ndërtesës në kërkim të informacionit për familjarët e tyre që supozohet të keq janë pjesëmarrës në këtë koncert. Po kërkojmë besën time, nuk po na lejojnë të hyjmë dhe nuk e dim ku është ajo. Telefoni i saj është duke punuar, por ajo nuk po përgjigjet. Ishim në spitalin në Koçan, në Shtip. Disa njerëz i kanë dërguar në Shkup, ndoshta është e plagosur dhe nuk mund të përgjigjet. Dikush duhet të na tregojë në urgjencë ku të kërkojmë, ka thënë një grua për Elin. Sa kaq, prokuroria e Maqedonisë së Veriut ka bërë të ditur se ekipet hetimore përfshirë prokurorin publik nga Prokuroria Themelore Publike e Koçanit ndodhen në vendin e ngjarjes për të zbardhur rreth anët e tragjedisë, ku konfirmohet se kanë humbur jetën 50 persona nga flagët që përfshin klubin e natës. Ndërkohë, prokuror nga institucionet qendrore, përfshirë edhe të Shkupit dhe Prokurorin Publike të Republikës së Maqedonisë së Veriut, janë nisur drejt Koçanit për të ndjekur nga afër zhvillimet dhe për të ndërmarrë veprimet e nevojshme ligjore. Sa kaq, në një deklaratë të shkurtër, ministri i punëve të brendshme, Pançe Toshkovski, e konfirmoi se deri më tani janë 51 viktima nga tragjedia në klubin e natës. Presidenti e Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska-Davkova, para pak minutash vizitoi të lënduarit në klinikën për sëmundje kirurgjikale Shanaumi Orit. Ajo shpreu keqardhje të thellë për tragjedin ku humbën jetën shumë të rinj dhe i uroi shërim të shpejtë të lënduarve. Presidentja tha gjithashtu se ndihmë ka ofruar autoritetet shëndetësore nga Serbia dhe Bullgaria. Ndërkohë, ministri i shëndetësisë Arben Taravari tha se 118 persona janë shtruar në spitalet e Koçanit, Shtipit dhe Shkupit. Të gjitha kapacitetet janë vënë në funksion. Të gjithë pacientët janë shtruar në spitale dhe po marrin trajtimin e duhur, si harroi Taravari. Ministri i shëndetësisë nuk deshi të jap detaje lidhur me gjendjen shëndetësore dhe të lënduarve, por tha se për këtë do të njoftoj pasi të vizitoj të gjitha spitalet nga Shkupi në Koçan dhe Shtip dhe të bisedoj me mjekët që po i trajtojnë ata. Ndërkohë, kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Hristijan Mickovski, është shprehur i tmerruar nga tragjedia në Koçan. Ai tha se kjo është një ditë e rëndë për Maqedoninë. Humbja është shumë e madhe dhe embja e familjes nuk mund të përshkruhet, u shpreh kryeministri. Në këtë moment të pikëllimit të thellë jemi me ata që humbën të dashurit e tyre. Populli dhe qeveria do të bëjnë gjithçka për të zbuluar dhimbjen dhe për të ndihmuar në këto momente të vështira. I bëj thirrje të gjitha institucioneve kompetente, shërbimeve shëndetësore, autoriteteve lokale që të ndërmarrin të gjitha masat për të ndihmuar të lënduarit dhe për të dhënë mbështetjen e duhur familjeve të prekura, theksoi Mickovski në një deklaratë për mediat. Ai paralajmëroi se gjatë ditës do të drejtohet opinionit në më shumë informacione për hapat që do të ndërmerren. Ndërkohë, pas tragjedisë së rëndë në diskoteka në Koçan, një pjesë e familjeve përmes rrjeteve sociale po kërkojnë të marrin informacione për të afërmit e tyre. Ata kanë publikuar fotografi me numrat e telefonit të familjarëve dhe kërkojnë ndihmën e qytetarëve për të dhënë sa më shumë informacione